I kemi 3 ditë, ndoshta me përcjell këtë festën e Bajramit, pak edhe na ju kemi bashkangjit kësaj ritmit, po me një aktivitet pak ma ndryshe. Jemi prej të ajtës, të premtën edhe të shtunën, të ajtën e kemi të Menza Rami Sadiku edhe të premtën, fillimisht e kem disa fjalime të ajtën, mas orarit punës, i vjen rreth orës 5 fillojmë, me një motivim edhe me një fjalim të rëndësishëm të aktivistave, mandej me vazhdu me muzikë, me Shpat Dedën të të njëjtën ditë. Ndërkaq, ditën e nesërme, tek Menza për të njëjtin lokacion, jemi prej orës 9 me panelist, me ekspert ndërkombëtar, me ekspert vendor, me diskutime, ligjërime, prezantime, me grupe të punës edhe me shumë informata mbi mënyrat e menaxhimit lumenjve.